Vanity Fair Itali i ka kushtuar një artikull Tiranës si një destinacion i veçantë turistik. Revista e njohur e cila i bën njohon tendencave të reja, ka renditur 10 arsye përse duhet zgjedhur kryeqyteti shqiptar për pushime. Sipas Vanity Fair, donse shifrat e vizitorve vitin e fundit kanë pësuar rritje të ndjeshme, Shqipëria mbetet ende një vend jashtë radarit dhe Tirana, vendi ideal për një fundjavë ndryshe. Përzierja unike e arkitekturës, toleranca fetare, muzet original, ku për më tepër nuk duhet të presësh në radhë të gjata, janë ndër arsyet pse revista e modës rekomandon Shqipërinë si një destinacion unik. Për më tepër është një vend lehtësisht i arritshëm për italianët, me çmime ekonomike dhe një kuzhinë të jashtëzakonshme. Gastronomia, sipas Vanity Fair, është ndër arsyet për të vizituar Tiranën, ku shefa kuzhine që kanë bërë eksperiencë në restorantet më të mira në Europë janë kthyer duke hapur restorantet e tyre. Revista e veçon kryeqytetin shqiptar edhe për morinë e aktiviteteve që ofron. Është vetëm 40 km larg detit, po ashtu mjaftojnë pak minuta për t'u larguar nga qyteti e për të shijuar natyrën e mrekullueshme, duke shfrytzuar edhe fermat në zonat rurale përreth.